I-am veci înriști luntul. Tu constatoi. Tu vâștroi mesute emin. Hapa te forta, ci uștria și tare ban. Un drept disciplină, edhe cu drept părparină. Tu i bârtit. Roft uștria armate. Roft cuqia armate, e kombit shqiptar. Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit Kosovës, të nderuar shikues të emisionit Voyage. Sonte në emisionin ton do të diskutojmë për njërën prej figurave më të rëndësishme, njëherësh më kontradiktore të historisë shqiptare. Do të flasim për njeriun që ka suduar Shqipërinë për rreth 20 vjet. Bëhet fjalë për Ahmet Zogun, i cili në botën e politikës ka pasur funksione të cilat kanë qenë më të rëndësishmet. Ka qenë deputet, ministri i brendshëm, kryeministër, president dhe së fundi mbret i shqiptarëve. Por kush në fakt ka qenë Ahmet Zogu? Ne sot në emisionin Voyage do të ngrisim disa pyetje që lidhen me personalitetin e mbretit Zog. Do të mundohemi të hedhim dritë mbi historinë e këtij njeriu që disa e konsiderojnë si bushtetas që vendosi themelet e shtetit modern shqiptar, e disa të tjerë e konsiderojnë si tradhtar. Cila është e vërteta për Ahmet Zogun? Cilat kanë qenë raportet e tij me fuqitë botërore? A është e vërtetë se ai është rikthyer në pushtet me ndihmën e Serbisë? A ka dokumente për këtë çështje dhe në fakt çfarë thon historianët shqiptar? Raporti i tij me Mussolini dhe britanikët, çfarë drejtimi gjeopolitik i kishte dhënë Shqipërisë? Dhe sigurisht, pse e shndroi Shqipërinë në monarki? Pastaj të ndruar shikues do të diskutojmë edhe për qëndrimet e tij ndaj Kosovës. Të gjitha këto do të diskutojmë me katër mysafir: Lush Culajn, historian që është marrë me periudhën e Zogut, Nexhmedin Spahiun, politikolog dhe njohës i rrethanave politike të asaj periudhe, Erion Telin, ish shef i zyres për marrëdhënie me publikun në oborin mbretëror, si dhe Haxhi Ademi, historian. Por për të futur direkt në këtë temë, për drejtëhijet e mbretit Zog, unë juftoj që ta ndiqni një biografi të shkurtër të Ahmet Zogut, pikat më të rëndësishme dhe më delikate të karrierës së tij politike, njëherësh edhe më komplekse për historinë shqiptare. E ndjekim këtë kronik, biografi të Zogut, me pas diskutimin në studio për temën Drejtëhijet e mbretit Zog. Ahmet Zogu lindi në Burgajet me 8 tetor të vitit 1895. Pas vdekjes së babait, Gjemal Pasha Zogut, ai mori rolin e krye familjarit duke u mbështetur nga nëna e tij, e cila më vonë u bë nëna mbretëresh. Në këtë periudhë, si 13 vjeç, Ahmet Zogu bëhet drejtues i krahinës së madhe. Qëri i dërgohet në liceon francez të Galatasarajt në Turqi për të kryer studimet. Në vitin 1912, Zogu largohet nga Turqia në drejtim të vendlindjes pas lajmeve alarmante që vinin nga Shqipëria. Në moshën 17 vjeçare, Zogu kishte kapur armët dhe në krye të 2000 njerëzve të besuar, kishte shkuar për të mbrojtur Shkodrën e rrethuar nga serbët dhe malazezët. Me gjithë moshën e re, Zogu ishte ftuar të marrë pjesë në ceremoninë e shpalljes së pavarësisë me 28 nëntor të vitit 1912. Zogu merr pjesë në luftimet kundër serbëve në Kruj, ku arrin një fitore me njerëzit e tij duke refuzuar ndihmën e austro-hungarezëve. I emruar nga qeveria Delvina, ministri i brendshëm, në moshën 25 vjeçare, Zogu së bashku me trupat shqiptare thyen trupat italiane në Vlorë. Pas dorëheqjes së kryeministrit Evrioni, Zogu emërohet kryeministër dhe komandant i ushtrisë shqiptare. Më 1924, përballë tensionit të krijuar nga opozita e Fanolit, Ahmet Zogu me 20 prill të këtij viti largohet nga Shqipëria dhe strehohet përkohësisht në Jugosllavi.
Më 24 djetor, po Teatri Viti, Zogu drejton trupat qliruese dhe mbrin në Tiran, ku mirë pritët nga popull. Me 5 janar të vitit 1925, Zogu e mërohët nga këshili i kryuar në Lushnje që të formoj një qeverit e rejë. Me 21 janar, Zogu paraqet një projekt kushtetut që e bën Shqiprin Republik. Me 31 janar të vitit 1925, Zogu shpallët president i Republikës Shqiptare. Me 1 shtator të vitit 1928, ndryshimet kushtetuese e shpallin Shqiprin monarki dhe Ahmet Zogun mbret i Shqiptarë. Me 27 nëntor të vitit 1926 dhe 21 nëntor të vitit 1927, nënshkruan dy pakte me Italinë të cilat kishin karakter politik, ekonomik dhe ushtarak, me një kozgjatje 20 vjeçare. Me 2 maj të vitit 1938, mbreti Zog martohet me konteshën hungareze Geraldine Apollon. I zhgënyer nga mos përkraja e perëndimorëve, Zogu largohet nga Londra për në Egjipt në janar të vitit 1946, ku pritet nga mbreti Faruk i parë. Me 7 janar 1947, Zogu pas një marveshje me balistët, zgjidhet presidenti juntës ushtarake. A i kryon kompanin 4.000 duke pasur për qëllim rëzimin e qeverisë komuniste të Enver Hoxhës. Në vitin 1951, Zogu shkon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bashkëpunuar me CIA-n për rrëzimin e qeverisë komuniste në Tiranë. Në vitin 1954, Zogu largohet nga Egjipti pas rënies së mbretit Faruk. Mbreti Zog vdiq në moshën 66 vjeçare në një spital afër Parisit. Të ndruar shikues, patën mundësi ta shikoni një kronikë e cila solli biografinë e mbretit Zog dhe sigurisht në këtë biografi ju patët mundësi të mësoni shumë gjëra që kanë ndodhur gjatë karrierës së tij politike. Deri në ditën kur ai ka ndruar jetë, domethënë në një spital në Paris në vitin 1961. Për temën kush ishte mbreti Zog, si e një historia mbretin Zog, drithijet e mbretit. Pra pak a shumë kjo do të jetë tema të ndryshuar shikues që do ta shtjellojmë sot në kuadrin e emisionit Voyage. Për këtë temë kemi ftuar 4 mysafir. I pari që vjen për të diskutuar është historiani Lush Culla, i cili është marr pra me periudhën e mbretit Zog. Zoti Culla, mirëseardhë në studio. Mirëseardhë, pak. Me mua në studio është Nejmedin Spahiu, politikolog, mirëseardhë në studio, kënaqësi. Me mua në studio është Erion Teli, ish shef i zyrës për marrëdhënie me publikun në oborin mbretëror, mirëseardhë në studio Erion, kënaqësi. Dhe Haxhi Ademi, historian, Haxhi Misera në studio. Pyetja e parë është dhe direkte, kush ishte mbreti Zog? Zoti Culla, kush ishte mbreti Zog? Të flasim për mbretin Zog, në fakt do të nisemi nga rishikimi historisë, sepse historiografia në të kaluarën e ka etiketuar me etiketa të ndryshme, nga më të ndryshmet, duke quajtur satrap, duke quajtur zogollovec, duke quajtur me terme të ndryshme. Tralltar. Duke quajtur tralltar. Po. Por në fakt se kush ishte Ahmet Zogu, vlen të shohim vetëm nëse nisemi në pika të shkurtra kronologjikisht. Në vitin 1912, në moshën 17 vjeçare, jo pa qëllim po e them, në moshën 17 vjeçare, po. Ishte në Vlorë në mbështetje të qeverisë së Ismail Qemal Vlorës. Do nëse arriti pas 70 ditësh, por... A i ka qenë edhe iftuar në shpallën e policisë? Ishte po, ishte si delegat i matit, përfaqësuesi i matit. Kurse, po kaloj kështu në këto pjesje, në kongresin e Lushnjës, të vitit 1920, mbreti Zog, mbreti, më falni, Ahmet Zogu, u zgjall minister i punëve të brendshme. Në fakt, posti i ministrit të brendshme,
ishte pozita qendrore apo pozita kryesore, sepse ai kishte një numër të konsiderueshëm të mbështetësve që mbështetëshin me armë. Dhe mbështetja me armë, sa njerëz ke pasur që ke pasur mbështetje me armë, në atë kohë ke qenë edhe je konsideruar me i fuqishëm. Do thotë, edhe në qeverinë e Sulejman Delvinës, të diskutojmë sepse është një periudhë edhe një ndër pikat, do të thënë ato hijet e Ahmet Zogut, për shkak se pikërisht mënyra se si është rikthyer ai, ka pasur tendenca për ta shpallur si tradhtar për shkak të bashkëpunimit me serbët e kështu me radhë. Po ne sigur do ta diskutojmë këtë pjesë, domethënë. Veç të marrim mendimet e të tjerë dhe tani do të ndalemi, sepse janë 3-4 pika që janë më të rëndësishme ndoshta që ne do të diskutojmë. Vetëm edhe dy fjalë, do thotë. Pastaj në vitin, do thotë 25 zgjidhet president, dhe në vitin 28 në moshën 33 vjeçare zgjidhet mbret i shqiptarëve. Jo mbret i Shqipërisë, por mbret i shqiptarëve. Që do ta diskutojmë më vonë. Ai e ka shpall veten për gjithë trojën shqiptare. E ka shpall veten për gjithë trojën shqiptare. Do thotë jo mbret i Shqipërisë, por mbret i shqiptarëve. Ndonë se ka pas kritika dhe përpjekje të mëdha për ta hequr këtë emërtim nga qeveria jugoslave. Pra, e shohim një personalitet që 17 vjeçar ka qenë në Vlorë, 25 vjeçar ministër i punëve të brendshëm, 27 vjeçar kryeministër, 30 vjeçar president dhe moshën 33 vjeçar mbret i shqiptarëve. Po, do të thotë të gjitha pozitat e mundshme që mund t'i ketë një personalitet në karrierën e tij politike ai ka pasur për një periudhë shumë të shkurtër. Neç, çfarë ka bërë të veçantë Ahmet Zogun që prapo themi për një periudhë shumë të shkurtër, domethënë në një moshë shumë të etiket gjitha këto poste politike. Po, sepse Ahmet Zogu është një pushtetas që i ka dhënë formë kombit shqiptar edhe shtetit shqiptar. Në çfarë kuptimi? Domethënë ajo që sot Shqipëria si shtet është e ka vulën e Ahmet Zogut. Edhe pse Enver Hoxha ka sënduar 40 vjet, nuk ka mujtë me i dhënë me ndryshu këtë vulë që i ka dhënë Ahmet Zogu. Edhe vetë kombi shqiptar, që është edhe pse më vonë Gjafer Deva ka pëmdoj Mustafa Kruja e ndryshojnë në më thonë të formën e kombit sepse rrisin Shqiprin, po me gjithat Shqipria mbeti ajo që e bëri që kryoj Ahmet Zogu. Një ka qenë personalitet inteligent, diplomat i shumë, ushtarak i shuar, dhe njëri me vizion, sigurisht. Qërë kuptu me vizion? Me vizion, ka ti qëfarë, se për shembol, Zogu gjatë luftës parë botërore, sigurisht ishte me Austro-Hungarezët, sepse atu ishën shumica politikanëve shqiptarë me preashtim të Esat Pashë Tanit, të gjithë ishën me humsin këtë rast. Kërë në luftën e dytë botërore, para ndjevë që Gjermanët dhe të humbin për sëri luftën, edhe refuzoj ofertat shumë të fuqishme të Hitlerit. Me para po që NATO ka me humb një luftë, dhe më honë, ashtu ka qenë... Saj përket kursit politikë, përëndim lindje? Jo, shkërë ka qenë, Zogu ka orientu Shqipërinë drejt Oksidentit, ka qenë shumë i qartë për këtë, pastaj ai e ka zbatu formulën themeltare të kombit shqiptarë, e cila ka qenë formulë që me shprehë në termat biznesit, do më një kompanije me aksionarë 25%. Pavarësisht që muslimanët suni ishin shumica në Shqipëri, ai kombi shqiptarë themelu si një korporatë e përbashkët me barazi në mes të komuniteteve të cilët e përbënin deri atëherë etninë shqiptare. Dhe më thonë, kështu që kombi shqiptarë është 25% musliman suni, 25% bektashi, 25% katolik, 25% ortodoks. Edhe pse përqindjet e popullsis janë të ndryshme. Këta e ka bërë me qëllim të barazis, dhe më thonë. Po, sepse, shiko, në natyra, një kombë, dhe më thonë, mund të funksionoj vetëm bi termat e barazis. Nuk mund të funksionoj një kombë
multifetar, në qovë se po t'jesh musliman, shqiptari dorës parë, po t'jesh i kryshteri i dorës dytë, ose anasiltas. Do të me qenë barabartë. Dhe pse kjo ka qenë musliman vetë? Pavarësisht, në më thonë kjo, po këtë në fakt, kjo nuk ishte gjetje e zogët, kjo ka qenë edhe gjetje vidit, për shambull, kur vidit, për shambull, princi vid, edhe i shpallën nga shqiptarët mbret, djallet i dha emrin Skender, do më thonë në emrë musliman, dërsa vajzës Donika një emrën të kryshterë, do më thonë për me bo ekuilibër në mes të muslimanëve dhe të kryshterëve. Kjo është, do më thonë, forma që i ka dhonë, do më thonë, vula në fakt, edhe pse kjo formullë nuk është prej zogut, është prej rilindës e shqiptarë, por kjo ishte një njëri i cili dinte qarë pëdante. Do më thonë, që kur Mustafa Kruja përshkruun të që kur e ka takuar në Stambol, kur ka qenë një nëzëndë si vogël, në faktë, Zogo është më i ri se Mustafa Kruja për një 8 vjetë, të më thonë, kur a i ishte në fakultet, ka qenë nëzëndë si i shkollës e mesme, dhe e përshkruun ambicit e ti, të më thonë si njëri ambiciozë, ma dje edhe në kohën kur a i qëndronë në matë, në rezidencën e ti, përshkruun se si Zogu ishte të tre rival politik vetë, e shqete Satë Pashtë Optonin, e shqete Ismail Qemal Vlorën, edhe shqete këtë Prank Big Dodën. E më honë si njerëzit që ishin njerëzit kërësorë në atë ko, dhe ky që atëherë e shprehte e më honë të metat e se cilit për tyre, edhe njerëzit që ishin ofër ti, kështu që Mustafa Kruja thot që ka diktu ambicin e ti politike për të qenë i pari vendit, që në atë kohë që do të thotë në kohën e luftës, në kohën kur ka qenë Austro-Hungaria, i bjente, dikun ka vitë, do më honë, në kur ka qenë më pak se, sa për bjene, atë 15-ën edhe 5, do më 20 vjeqarë akoma. Neq, t'japim fjallin tani Erionit. Ne do të themi sërisht, do më thonë, tek se cili do të kemi shumë qeshe për diskutuar për mbretin Zog. Rënja e Shqipërisë në ndikimin italian gjatë periudës Zogut. Pse? Pse u lidh me italianët? Pse kishte një raport politik, ekonomik, faktikisht italianët i dhe ndimuan për shumë gjëra për restrukturimin e shtetit shqiptar, pse u drejtua nga italianët? Ate, zjedhe kanë qenë thjeshta, Jugoslavia pos Italia. Shqipëria do të bashkojshme... E keqja me vogël vinte nga Italia. Do të bashkojshme një nga këto. Dhe duke qenë të me Italinë të ndante deti, ishë shumë kollaj me Italinë. Dhe Shqipëria ishë shteti i pa formu më akoma. Pa konsoliduar. Dhe dojë të afilë aty ku, la, profesor Spahiu, në zhëndis Spahiu, Mbreti Zog mori konceptet e rilindasve dhe aje që bërë që njëve generalitetja me Zogut është që i institucionalizoj pra. Ato që bërë parimet e rilindasve, aje i institucionalizoj, i bërë institucione, jo të parime. Duke filluar nga kisha autoqefale muslimane, islame pra, që një 23-shin, 22-shin është këtë një bashkis e këta shi, dhe përpjeket nga 23-shin dhe i me 12 pril të 37-s për themeluar kishën autoqefale. Ortodokse, po. Ato shqifalia ortodokse ishte, ka qenë lufta me madhe që ka pasa me Zogu, me Greqin dhe me Jugoslavin. Peripecit, profesor Spahiu, profesor Cule i një shumë mirë, profesor i një shumë mirë, pra janë peripecit pa fund, janë një investim pa fund i ti. Por vetë shajtë flasim për vurja të paqen sociale, soli paqen sociale me gjithë Shqipëri. Duke barazuar, pra që të ta profesor Spahiu, edhe në kontekstin fetare, fetare, gjithë bashkë. I duhet ndim. Ndërkohë që... Ishte shtet i varfër, faktisht. Nuk ishte një shtet. Nuk ishte një shtet, nuk ishte institucione që... Vete emrin e kishe shtet. Dhe ta shfar bërë i Zogu? Pse një Italia me Italia? Me Zogu, besoj që mbreti Zog në fillim u i drejtua Britanikve. Dhe kjo Britanikin që ata që suportuan për një kohë, për një periudhë gjatë. Ndërshqie politikëve Britanike cilët u tërhoqen nga Balkani, revizën dhe të Azis, dhe veqë mbreti Zog dhe aleati më i gachëm ishtë Italia, pra. Ishtë aje që shikon të
e shikonte Italinë dhe shikonte me far kënaqësie, domethënë e përjetonte Romën, përjetonte Italinë, i pëlqente kjo pjesë. Edhe prandaj kultura, edhe kultura italiane edhe gjithë apo. Mos e masarojmë që pastaj domethënë ai kërkohet merrte sa më shumë nga Italia, pra, gërbiste sa më shumë nga kultura italiane. Flasim këtu që dërgoi pafund Hoxha madje ka qenë me bursën. Po, ka qenë në fakt me bursën e Ministrisë së Arsimit të Merdizor, ka qenë Ministri i Arsimit Mirash Ivanaj që ka çuar në bursën e Verhoxhës, sepse ai nuk bëri asgjë domethënë, nuk ka lënë asnjë provim. Bëre. Por mos kthejmë, mos shkojmë atje. Pra, për ta përmbyllë me atë fjalë, u desh që të institucionalizohet Shqipëria. Po. Shqipëria të kishte një shtet. Dhe për mua një fjetë me zogun e njohë si atin e shtetit shqiptar, pra, atin themelëtar shtetit shqiptar. Pse? Në çfarë bazoni këto? Por në zgjidhje. Se ka të tjerë që thonë që ai është tradhtar. Nuk e tham unë, e thonë në historiografinë që është ndoshta ndërtuar në nacionin komunist, ka plot sot historian në Shqipëri që e quajnë tradhtar. Qëto, ne kemi kaluar një periudhë, Shqipëria ka kaluar dhe shqiptar përgjithësi, si në Kosovë, si në Shqipëri, Maqedoni, kudo që. Ne kaluam atë stuhin komuniste. Po. Që ka bërë që ne të jemi, do të ka ndryshuar atë mendsinë tonë, realisht. Dhe shumë vështirë të gjesh njerëz që siç është profesor para ju, profesor Cune, profesorët këtu që mundohen të përshtasin tashmë mendsinë asaj kohe ta sjellin në të kohë. Dhan, ai që ka ndodhur realisht me komunizmin është që na ka bërë një shpërlarje dhe na ka larguar nga qendra. Po në rregull, mos të kanë lëmandej. Jo, pra them që e fat një deklaratë shumë të fuqishme. Ai është, do thot, baba i kombit shqiptar, në një farë formë kështu e thatë, apo jo? Nëse ai kam të drejtë. Po. Në çfarë bazoni këtë? Edhe mund ta diskutojmë me të gjithë të tjerë këtu. A ka të drejtë Erjoni apo jo? U thon, atë më jep mendimin tuaj pa tani kalojmë te haxhi. Do të them pak atë që thatë profesor Cula që mbretë Zog hyn në historinë shqiptare në 12-ën. Po. Realisht për plasja e parë se emri i parë i tij njihet në Kakarreshin, Lezhës, në rrethim e Shkodrës. Ai më moshë shtatë vjeçare, bashkohet me 2000 luftëtar që ka shkuar kanë ndihmuar. Me 8000 matian. 8000 matian dhe Dibran që shkojnë në 2000, po nëse, po, nuk kanë. Ai forca ose më themi dokumenti tregon që letra që dërgon po në Dibër, mbreti Zog, por si ka shku ka ndihmu në luftën për ta mbrojtur Shkodrën. Po, edhe njihet pra ajo është hyrja e parë, si thua, për plasje e parë ose dalje para skena me Zogut, po, në luftën e rrëthime Shkodrës. Po. Kuptohet që për plas pat ka një luftë shumë interesante aty në Kakarreç, vetëm me Zogut plagoset në luftën e Lezhës para rrëthime Shkodrës, ndërkohë që i luftonte në Lezhë vjen njoftimet që nga ëma që tashmë serbët po i afroheshin, kishin kalu Dibrën, po hynin në mat dhe u deshën të kthehen në mat. Të ftonte pra të bënte përballje me serbët në zonën e matit dhe i shtyu ato dy brigada serbe që hynin pra, që kanë hynin në zonën e matit, i shtyu deri në kufit e Dibrës. Po. Do. Atë që tha profesor Cula është mbreti Zog vjen nga një zonë, që është zona e matit, krajina e matit. Po. Që bizinci ata kishin kryesorisht e pushka. Mati ata që e kanë parë pra, nuk ka toka fillore buke dhomë. Të gjitha ata burra janë burra në armë. Dhe përbënte forcë më të madhe ushtarake në atë kohë në Shqipëri. Themi, Shkodra kishte, nuk kishte Belgjer, si që ishte pjesët e Shqipërisë. Shkodra kishte Pasanik, themi, kishte Trektar, kishte Pashalar, le themi. Por s'kishte i forcë organizuar. Pra, dy forcët ishin në Shqipëni. Forca e Mirdit Zog dhe forcat e Markagjonëve në Mirdit. Do ishin ato dy grupet më të mëdha luftarake. Vesh kalo tek ajo që that baba i kombit shqiptar. Atëherë, çfarë bën këtë? Mbreti Zog pikat kryesore që bën baba të. Atëherë, ai fillon përpjekjet e para i fillon me Kongresin e Elbasanit. Pra, siç kemi Kongresin e Lushnjës, është Kongresi i Elbasanit në 1916. Po. Themelon bashkë me gjithë patriotët shqiptarë në kohë për të thirrur një kongres në Elbasan. Dhe austriakët, megjithëse lufta parbotore nuk kërkonin nuk e lejuan këtë për shumë arsye, s'po hym tash jellëm atë. Nuk e lejon që të bëj kongresi i Elbasanit me justifikimin që kanë kolera. Dhe kjo ishte për palasja e parë e me Zogut me austriakën, me Austro-Hungarinë. Ja arrestojnë Salih Vučiterin, që ishte miku i personalit tij dhe qytetari i tij në çdo përpjekje, arrestojnë ata dhe ja vrasin tre njerëz. Dhe me Zogu për përgjigje pra shkojnë atë pjesë që quhet sy për sy dhe për dhomë austriakët dhe i vrau katër oficer me pesë ushtar. Austriakët për të nxjerrë thua. Dhe kjo fillon përplasja e parë e austriakëve me mbretin Zog. Ftohet në Vienë për të marrë pjesë në inaugurimin e Franz Josefit si perandor dhe mbahet atje për deri në përfundimin e luftës së parë botërore. Deri në 1920-ën kthehet në Shqipëri. 1920-ën
zgjidhet si sa profesor nga Kongresi i Lushnjës si ministri i Brendshëm dhe akti i parë i tij ishte çlironte Shkodrën nga serbët e Malazezës. Pra Ahmet Zogu zgjidhet perfekt, përveç se ishte ministri i Brendshëm, zgjidhet perfekt i Shkodrës. Bashkë me Baram Curin dhe në Semlejën vetëm këtu kur po flitet ministri i Punës së Brendshme, në fakt në Kongresin e Lushnjës de facto organizatori i Kongresit të Lushnjës ishte vetë Ahmet Zogu. Okay. Ishte figura qendrore. Ishte figura qendrore sepse Suleiman Dolvina ishte një plak, një njerëz që ishte zgjedhur pro forma, qëllimisht nga ana e Zogut, për shkak që ai kishte pajtën në dorë, domethënë, dhe Kongresi i Lushnjës, domethënë, është kryesisht është vepër e Zogut. Absolutisht. Dhe ka qenë figura qendrore e kësaj. Kështu që nuk duhet na habis ky fakt i ministrit i Brendshëm sepse po. De facto ka qenë kryeministër më tepër se sa kryeministër në atë. Po tutem. Edhe po. Lufta ose tani japim në hazi. Shumë interesante kjo pjesë, pra ne po them se janë dy momente që Ahmet Zogu hyn në historinë shqiptare në atë periudhë. Po, e para është lufta e Koplikut. Pra lufta e Koplikut po shkonin në Shkodër, akoma pleqt e kujtojnë luftën e Koplikut, është po. Heroizmi sidomos, ka një moment që shqiptarët thyhen nga forcat malazeze. Dhe Ahmet Zogu ai që merr flamurin dhe flamurtari parë vrapon me djemtë e tij. Për t'i dhënë kurajë shkodranëve, malcorëve, dhe gjithë atyre vullnetarëve që erdhën për të luftuar në Shkodër. Dhe këtu është fanoli i kushton dhe një poezi dhe një shkrim gjatë për Koplikun. Dhe momenti i dytë që Ahmet Zogu hyn në historinë shqiptare është në 1922-shin. Kryngjitja që u bën 1922-shin, pra me Lezi Sufin, është i vetmi person që qëndron në Tiranë në kryeministri për të mbrojtur institucionin shtetit shqiptar. Dhe është këto janë dy momente që Ahmet Zogu realisht etablohet më si figura markante e politikës të ato viteve. Okej, në rregull. Haxhi, babai i kombit shqiptar quhet Jerioni Mbretin Zog. Ai ka premisat e një epiteti të tillë. Tani, kur trajtojmë figura të rëndësishme të historisë, siç është këtë rast që jemi duke trajtuar figurën Ahmet Zogut, duhet të kemi parasysh disa kontekste në të cilat janë zhvilluar dhe ndërtuar ata. Po. Në radhë të parë duhet të parë kontekstin politik në të cilin ndodhej Shqipëria asaj periudhe kohore. Shqipëria si shtet i sapo dal nga lufta, në konferencën e paqes diskutoi atë ekzistonte apo të ekzistonte. Dhe dihet tani më programet politike të Serbisë, mbretërisë serbokrate slovene, me pas projektet të Greqisë dhe Italisë për cëptimin e Shqipërisë. Me pas do ta kemi parasysh kur trajtojmë figura të rëndësishme, në këtë rast siç është Ahmet Zogu dhe periudha e tij, ta kemi parasysh aspektin social dhe ekonomik në të cilin ndodhej Shqipëria asaj periudhe kohore. Në qovë se marrëm neve për bazë ato këto argumente, atëherë mund të konkludojmë që Shqipëria në vitet, fillim vitet 20-ta, ishte në gjendje të jetë të mjerushme në aspektin ekonomik dhe social. Kjo, kur marrëm për bazë argumentet të cilat i ofron historiografia dhe dokumentat e kohës dhe gjendjat në të cilën ndodhej në teren, mund të konstatojmë se 87% e popullsisë asaj periudhe kohore kur Ahmet Zogu erdhi në pushtet ishte thuajse analfabet. Me pas që është e rëndësishme, Ahmet Zogu ka dhënë kontribut në ndërtimin e shtetit, por kontributi i tij jashtëzakonshëm është që nga Kongresi i Lushnjës, kur dhe ato përcaktohet si ministër i punëve të mbrojtshme dhe formoi një qeveri të përkohshme e që rezultatet e saj kanë qenë të jashtëzakonshme, madje sipas disa kronistëve dhe të cilët janë marrë po rezultatet ishin fillimisht në atë periudhë nuk mund të flasim për aspektin ekonomik, për konsolidimin e shtetit shqiptar dhe të institucioneve. Për shembull, në radhë të parë, ishte e rëndësishme sepse pikërisht në atë periudhë kohore në konferencën e paqes diskutoi për Shqipërinë. Delegacioni që u dërgua nga qeveria asaj periudhe kohore paraqiti programin e saj që Shqipëria të ekzistonte si tërsi. Mandej në aspektin e organizimit shtetëror, për herë të parë thuaj se kemi një organizim shtetëror që më parë mungante. Por unë jam kundër asaj që t'i jepen epitetet e tilla baba dhe këto. Në qoftë se jo, sepse edhe politikat e tij në një mos duhet analizuar
me sy kritik. Cilat politike? Në relacion me italianët, a kishte mundësi të bashkëpunonte me italianët dhe si erdhi deri te pushtimi i Shqipërisë në atë periudhë kohore? A kishte zogu impakt në ato politika dhe si do ta orientonte Shqipërinë? Këtu nuk varej pikrisht vetëm nga zogu. Pra, po, edhe as 10 që kanë shkruar, po, sa e di unë me italianët apo jo? 5 plus 1. 5 plus 1. Po. Unë kam lexuar diku për 20 vjet, ndoshta është gabim. Po. Marrveshja e Traktatit të Paqes. Po jo, ka bisedën për marrveshjet. Marrveshje ekonomike që ka qenë për zhvillimin e diçka kështu. Nga 1925-ta kur është bërë Traktati i parë i Tiranës, në vitin 1926 është bërë Traktati i dytë i Tiranës, më pas në vitet 30-ta përfundonin këto traktate sepse kishin një afat për 5 viteve dhe përfunduan këto traktate. Në këtë periudhë kohore kemi një qarje të marrëdhënieve me Zogut dhe Italisë kohore. Madje Italia demonstroi fuqinë e saj në vitin 1934 kur në portin e Durrësit mbi 30 anije ishin në Durrës për ta demonstruar fuqinë e saj. Një lloj kërcënimi. Kërcënimi po. Në relacion me pse? Po sepse këta dëshironin të vazhdonin Mussolinit, domethënë Zogu apo jo, dëshironin të vazhdonin marrveshjet që kishin me Italinë sepse ato kishin një afat 5 vjeçar. Po. Më pas tani duhet të kemi parasysh edhe aspektin ndërkombëtar kur trajtojmë gjithnjë figurën e Zogut dhe të Shqipërisë asaj periudhe kohore, po. E që ishte shumë e rëndësishme për shembull edhe në relacion me shqiptarët e Kosovës asaj periudhe kohore. Do ta trajtojmë atë çështje, po kjo po më intereson. Mbesim këtu. Ju ishit domethënë kundër epitetit babai kombit, sa e kuptova. Sigurisht. Po. Neç, ata mos na e fjalën, të lutem, po shkojmë rradh. Zoti Lush, ju a pajtoni me këtë epitet? Në fakt, asonë nuk mendoj që të jepet epiteti babi i kombit. Unë mendoj nëse duhet të jepet epiteti babai i kombit, për mua babai i kombit është Gjergj Kastrioti, Skënderbeu. Mirë po, a do të jepet epiteti themelues i Shqipërisë moderne? Unë mendoj që me plot drejt Ahmet Zogu e mban epitetin e themeluesit të Shqipërisë moderne. Që ka dallim domethënë këtu. Që ka babai ai bëri një punë të jashtëzakonshme edhe në politikën e mbrëmshme, po bëri një punë relativisht të pranueshme në soazat. Çfarë ligje ishin ligjet? Çfarë domethënë ishte për shoqërinë shqiptare? Ishin ligje që ishin kryesisht ligjet që ishin ligje dhe po thuaja se të njëjtë me ligjet më të përparuara dhe më të avancuara të Evropës. Do thotë nga kanuni në një ligj, në një shtet ligjor, apo jo, në këtë kuptim. Pastaj hoqi Ferexhe. Po. Ose dhe nëse flitet për orientimin e tij properëndimor, tregon edhe e dhëna që edhe në periudhën kur u shpall mbret, ai e hoqi prapashtesën turko-arabe. Olli Zogolli dhe në fakt u quajt mbreti Zog, mbret i shqiptarëve apo Zogu i parë. Do thotë e bëri punë relativisht të rëndësishme si zhvillim ekonomik, konsolidimi të shtetit shqiptar, konsolidimi të shtetit modern shqiptar, domethënë shtetit modern shqiptar të asaj periudhe. Në fakt pavarësia u shpall në vitin 1912, por konsolidimi i shtetit shqiptar ishte në periudhën mes dy luftrave botërore që i atribuohet kryesisht Ahmet Zogut. Po, Neç, një pikë shumë e rëndësishme që duhet ta diskutojmë me të gjithë, përveç se do të më japësh përgjigjen a është apo jo babai i kombit shqiptar, ose më jep këtë përgjigje pastaj do ta kemi një pyetje tjetër. Po. Mendoj që titulli, dy historianët po kundërshtojnë këtë epitet. Titulli babi i kombit shqiptar, Zogu e ndon me Gjergj Fishtën. Domthon, nëse Gjergj Fishta si intelektual, jo vetëm si poet, po më tepër si intelektual, si njeri i cili e ka pej periudhës trilindjes deri në kur ka vdekur, ai në vitin 1940 është bard i kulturës shqiptare edhe i mendimit politik, pra, i mendimit kulturor, kështu që Zogu e ndon këtë titull me Gjergj Fishtën. Më jep tri arsye, apo jo me Zal, tri arsye pse është babai i kombit Zogu, edhe Fishtën. Sepse është themelues i faktikisht i shtetit shqiptar, i ja ka dhënë formën
domthon shteti shqiptar është krijues në një mënyrë. A është baba i shtetit shqiptar apo i kombit shqiptar? Kto është çështja që ne duhet të diskutojmë. Shikom, si shteti as i kombit. As i shtetit as i kombit. Në terminologjinë e historianëve emërtimet e tilla janë të papranueshme. Në terminologjinë e historianëve, në publicistikë dhe në letërsi, emërtimet e tilla konsideraj që lejuan, por në histori titull është asnjë po mendoj. Po jep arsye opinionin tonë, po më intereson. Po, kanë përgjithë se shteti është e lidhur me kombin. Na kur flasim për kombin shqiptar, mendojmë në qytetarët e Republikës së Shqipërisë që kanë etninë shqiptare. Po tash, a mund të themi babai kombit, ai në çështë vetëm e ka konsoliduar një shtet modern shqiptar? Po, po sepse ai është ai ka dhënë formë kombit, domethënë ai ka dhënë formë kombit, që bash mendoj që bashkë me Gjergjvishtin e ndon këtë titull, kurse për këto që përmendi para folsi për Skënderbeun, Skënderbeu nuk mund të jetë babi kombit sepse i nuk i takon në periudhës domethënë të epokës kombit. E qartë ata, unë e thash për mendimin tim, për mua. Por domthonë është kryehero për shkakun edhe Skënderbeu është marrë si kryehero për një arsye, jo vetëm se ka qenë i famshëm me luftëtare e tjerë i domthonë për një reputacion botënor, por për faktin se ai muslimanët e kanë konsideruar të veten për shkak se ai shumicën e jetës së tij e ka kaluar si musliman. Ortodoksët për shkak që ka lindur si ortodoks dhe katolikët se ka vdekur si katolik, kështu që ka qenë një figurë përbashkuese të cilën rilindësit e kanë përzgjedhur si kryhero në mënyrë për t'i bashkuar komunitetet në rregull. Ato të cilat kanë qenë të ndara. Po Ismail Qemali që shpalli pavarësinë për gjithë territorin shqiptar, nuk është babai kombit? Shiko, tash kush e ka të drejtën ta mbrojë dikon baba të kombit? Dhe cilat do të jenë kriteret? Kjo çështje, pyetjet e mia, mfal. Cilat janë kriteret në një shoqëri, në një komb, për ta shpallur dikë baba të kombit? Domethënë, çfarë duhet plotësuar ai personalitet që të jetë babai i kombit? Në këtë kuptim. Ta zëm, turqët nuk kanë fare dilemë për Ataturkun. Për Ataturkun, për shkakun rolit të tij që edhe shumë kombe nuk kanë dilema, po mendoj se kush, për shkakun amerikanët nuk kanë dilema që Washingtoni, Jeffersoni, Madisoni edhe ky Adamsi janë baballarët e kombit amerikan. E na kemi dilema për zogun. Po, jashtëzakonisht. Ka dilema për shkakun që shikon në një prej 4 vetave, në një panel për 4 vetave ne kemi një njerëz që thotë është baba i kombit. Zogu është baba i kombit. Kemi tjetër që un tham që zogu e ndon këtë titull me Gjergjvishtin. Do më thonë që nuk është kundështim, po mendoj i plot, por një farë lloj, jo, fajtonë, jo, unë është me të figura, jo, ta shton pyetja, cili ka të drejtë, cili ka të drejtë nga gjitha këto opinione dhe çfarë thon faktet historike. Nuk ka këtu në fushën politike, nuk ka pun të drejtë, se edhe nëse jem shumicë në një kohë, tjetër mundet me qenë pakicë, mundet me qenë shumicë dhe mundet me ndryshu. Kjo është kumbi është një referendum, një cenzus i përhershëm, do më thonë ku njerëzit gjykojnë rëndësinë e një personaliteti ose një ngjarje historike, varësisht prej pikshikimeve që kanë, prej interesave që kanë e tjera. Kështu që unë, ta zëm, e ndoj këtë mendim, këtë që thashë, Gjergjvishta dhe këto... Po, zogu janë, dhe më thonë, personalitetet që i kanë dhonë vull, dhe më thonë, kam parasysh gjykimin e kur po flasë, tjerë që më ka tek me folë, po flasë kur duko njësur nga memoret që kanë shkruar, pe i Surja Bej Vlora, Eqen Bej Vlora, Isman Qemal Vlora, pastaj Mustafa Kruja, Gjafer Deva, Recep Mitrovica, e Sefi Vlamasi, ky Domdac Nikaj, e shumë personalitetet, do më dhënë të cilat, se cili ka dhënë me difrashet, me tatfrashet e tjerë, që mendimet të cilat e japi një argument, një tjetër, do më dhënë që shohën, që duke i parë nga të gjitha këto pikshikime, ne mund të vim dhe në të një rezultant që për muë
është kjo, për shembull, kur nëse lexojmë Mustafa Krujën, Mustafa Kruja ka qenë në shumicën e kohës ka bënë mërgim pikërisht duke qenë opozite e Zogut. Domthon duke ikur nga Zogu, ai tek pas luftës së dytë botërore fillon me bashkëpunim me Zogun, domthon dhe tash reflektimi është reflektimi është tregon, domthon na jep me pa një pa më ma objektive. Ajo që është më rëndësi, domthon është se si ka trajtuar Zogu kundërshtarët e vet politik. Po. Ne do të ta kuptojmë që nuk ka qenë një kohë sikur tani, ku na po. Kanë qenë thëna tjera politike. Kanë qenë po. Si ku lufta për pushtet ka qenë e egër, ka qenë me vrasje. Zogu i ka eliminuar kundërshtarët e vet politik vetëm ata që ja kanë zonë rrugën për më bomre. Në rregull. Mbesim se një sekond të lutem çfarë. Po, është më rëndësi. Të tjerë, do më thonë, momentin që ai, për shembull, kur u bën mbret, po. Kundërshtar që ka dënu me vdekje, kur u bën mbret, ka thënë, se ka falë, ka tashmo... Ne dhe falë amnistia, do të japë pas taj fjallën, se ka ka falë amnistia, edhe një qëgje, pas taj juve dhe arsyetimin pëse keni qëjtë rëta, po. Unë isha ndërlidhë dhe me qështjën e epitetit babaj kumbi që edhe akto. Po. Në rratë të parë, u bën analogji dhe me Ataturkun dhe me këto. Me gjithse në histori, do të kemi gjithë një parasysh faktur të ndryshëm. Në momentin më kritik, për kundër se ata të dy, edhe Ataturku dhe George Washingtoni kontribuan në qlirimin e vendin e tyre, kur në momentin më kritik të Shqipërisë, që ishte 7 prilli, kur pushtua Shqipëria, Zogu me gjithë kabinetin e ti largohet. Dhe për këtë arsye, konsideroj që nuk duhet të jetë pet epitetet e tila. Edhe një fakt tjetër është, pavarësisht rrethona në të cilat ka vepruar. E kështë të flasim kalim tek pjesa e doktrinës komuniste, thonë. Tu jemi komplet doktrinë komuniste. Jo, nuk flasim të për doktrinë komuniste. Tipike enveriste. Kjo është tipike enveriste. Thonë, pse? Unë kam jetuar, thonë, djali, zotëria mund tjetë shumë miri, por unë kam jetuar atë periudhë dhe jemi, në kanë ngopër me këtë. Që Ahmet Zogu trahtoi 39. Jo, nuk thash trah. A është fakt se është larguar në 9 prill? Tipike. Jo, të lutem, përgjigj më në pyetje. Sepse bën nuk e përdori fjalën trahti. Jo, po është tipike. Jo, nuk e përdora emërtimin tha u largua. U largua nga Shqipëria. Largimi i afat. Jam shumë i kujdesshëm. Do bëj gjykim të. Jo, jo, të lutem shumë. Por të lutem shumë. Është e njëjta që përdori. Kam një pyetje direkt. A u largua nga Shqipëria për publikun tjetër çfarë po thonim? Të jem të kujdesshëm. Është vetë ta përfundoj Erion pastaj ta jap. Nëse e tha historiografia komuniste dhe në këtë rast sonë që paraqes historiografinë komuniste, un kam një pyetje. Kjo është doktrinë, për këtë doktrinë komuniste. A është larguar Ahmet Zogu në 9 prill nga Shqipëria? Me 7 prill. Me 9 me 9 me 9 po me 9 ka pasur fjalimin sepse këtu ka i gabim tjetër 9 ka kaluar kopjen me 10 me datë 10 ka kaluar në follori po sipas gjithë historianëve është larguar në 9 prill po në rregull është larguar është larguar në 7 ju po thoni 7 prill është larguar thau larguar me 7 prill apo jo me 9 prill në rregull e shikoj është ajo që çfarë do të thuash me këtë që është larguar që Jo, u bë analogji me Ataturkun dhe me George Washingtonin. Po, ata e mbrojtën shtetin e vet. Ata e mbrojtën. Luftuan dhe çliruan vendin e tyre. Dhe çfarë pyetja pse ikuaj? Unë kam pyetjen tashti. Po, po pse? Se ti jepet epitetet se i familjes që cenohet ekzistenca e shtetit. Ne kemi të folur një herë sepse po diskutojmë nëse është akti, më shumë quhet ati themelëtar i shtetit shqiptar dhe komit pasaj bash. Po. Nuk mund të kalojmë tek 7 prill. 7 prill është momenti i fundit, është akti i fundit politik patriotik me Zogun për mendimin tim. Ku ç'është larguar? Largimi i tij është akti më patriotik i tij. Dhe një miq tam përbashkë me një mbrojtur kurorë që uan thotë, Ahmet Zogu ishte viktimë e kurorës, se Shqipëria nuk ka pas kuror. Po mendoj titullin, titullin e mbretit. Kjo është kurora është akt fetar, është më shumë është religjioz. Froni është akt politik. Okej, fronin. Po, fronin. Do sepse është debat i madh kjo. A ka ikonica ka Erion, ka mund ta mbroj atë edhe duke qendruar në Shqipëri, duke organizuar një nuk mund të qendrohet në Shqipëri. Në mënyrë absolute. Profesor Spaiu njihet që edhe nga mjeshtë më të mëdhtë shahut, apo jo? Në zhvitin e Spaiu, po profesor Spaiu njihet nga mjeshtë më të mëdhtë. Kur merr mbretin humbet luha. Humbet luha. Ah, aty është po. Do thotë Italia momentin që do kapte me Zogun. Bashkimi i mbretërive Itali, Shqipëri ishte i ligjshëm. Pra largimi me të Zog nga Shqipëria e bëri që fronti shqiptar mos binte në dorë italianëve. Nëse një ndodhen Po nuk është largimi i tij është momenti i fakti i fundit një akt i fundit politik. Ai luftoi këtu organizoi një rezistencë. Ishte rezistencë nga data 7 deri në datën 9 prill,
në luftuan pra ata kishin. Po mbreti iku. Jo, imel. Largojnë pra, themi, mbreti Zog deri në momentin e fundit, pra, deri në momentin e largimit, në datën 9 prill, ka qëndruar në dyqyr detyrës. E mos pra, mos harrojmë që Italia kishte korruptuar gjysmën e ushtrisë shqiptare, duke përfshirë edhe shefin e shtatëmbëdhërisë gjeneral Arianitasi, i cili në me datë 7 prill ta dorëheqë. Shkoi te mbreti Zog dhe tha, unë në këtë moment nuk jam më shefi i shtatëmbëdhërisë. Po Shqipëria po sulmoi. Rezistencën realisht... Po realisht, edhe si kur tishin shqiptarët kretë patriota, po më dojpi të varën dhe dhe në të luftonin, nuk ishin gjasë të afitonin. Po është e vërtet se s'kishin gjasë, po shpërba një fuqie... Ajo, mbërë ka një urdhër qartë a pas kupit, që e udhë që bërë organizojnë mbrojtja në të shpjegoj. Lesh në të shpjegoj, pas a ju të dy do të keni fjallë. Mbërë të zdo këta një urdhër qartë, pat një urdhër të drejt për drejt për a pas kupin. Të rezistonte, aj sa mundej, për të reguar që Shqipëria nuk pranonte pushtimin e Shqipërisë. Dhe Baskupi e mbrojtë Shqipërinë deri me datën 9 prill. Pra, është Muj Qinaku që njohin që profesori këtu besoi ta përmendi tash me që e përket asaj kaste. Muj Qinaku ishte ushtar, ishte toger në urdhat e Baskupit, i cili organizoi realisht mbrojtjen e Durrësit deri në urën e Shqiakut. Ai ishte fuqitë e Baskupit, ai që fuqi kishte Shqipëria, luftonte. Mos harojmë gjë tjetër, që Shqipëria realisht nuk ishte përgatitur për luftë. Pra, Ahmet Zogu po kërkonte ta demilitarizonte Shqipërinë dhe shpallte Shqipërinë shtet ASEANës. E kuptoi që bota hyte në luftë botërore. Mos e harrojmë që kishte kohë që rezistonte Italisë dhe nazizmit, duke dhënë hebrejve viza dhe pasaporta. Ja mbi 10.000 hebrejnë që ka marrë. Është vërtet që Einsteini ka pasur? Po, flitet për këtë gjë që ka marrë një pasaportë shqiptare në kohën e Zogut. Nuk është konfirmuar. Është konfirmuar. Nuk mund ta them konfirmuar sepse do dalë në sharak. Nëse vetë bëna një delegacion. Po dihet që ka një admirim të madh Einsteini për Shqipërinë. Po. Kjo është përmendur disa herë, ka një takim me Gjergj Ajuja Herian. Por le të them edhe një të kjo pjesë. Po. Që Ahmet Zogu kishte filluar rezistencën ndaj Gjermanisë naziste me kohë. Duke qenë që kishte njerëz të mëdhenj me vetë, Rauf Fitzen që ishte ambasador i Shqipërisë në Gjermani dhe që informonte i dërgonte Zefse Reqi nga ana tjetër në Itali. Dhe këta e informuan qartë ku ishin planet Mussolinit, sidomos të Conticciano. Dhe rezidenca me Zog fillon pikërisht me këtë. Ka mbreti Zog arrit deri aty sa thurtë një plan, që ndërtonte një qytet me të gjithë hebrejnë që shpërngulishin nga zona e Evropës, pra nga Gjermania dhe nga Austria, ato të vendosin në Saran. Dhe këto janë dokumenta nga QSH, janë shumë kollaj për të gjetur. Po. Mjafton kontaktohen, këto hulumtohet edhe shkohet. Në rregull. Në 7 prilli mbetet momenti i zezë për në shqiptarë, sepse u pushtu Shqipëria dhe... Në qëtët akti me i lartë patriotik. Përmendimin më tim po të Ahmet Zogu. Të Ahmet Zogu. Por e moment që në shkëputemi, shkëputi nga njëta normali, nga nëmësia normali për ndërtuar shtetë, për patë një shtetë normal. Po. Në basa sajtë fillon, pasaj fillon, e pjerë përryda me erë dhe kombiton, që është fashizmi, që është një form komunizme, kome komunizmit, pasaj fillon komunizmi e formën e vetë, dhe i 90-ën, dhe sot s'ka dite, nuk po arrim do të ngremin këmë. Po, Zoti Lush, mendimi juaj për këtë qështje? Unë në faktë nuk e konsideroj si aktin matë lartë patriotik, por realisht do të mishiqurë e thonat se si kanë qenë në atë periudhë kohore. Për pjekjet e mbretit Zog ishin të vazhdueshme për të krijuar një marrëveshje dhe një mbështetje nga aleatët të tjerë evropian për të menjanuar pushtimin e Italisë. Po. Ishin përpjekje me diplomacinë angleze, por që nuk gjetën mbështetje. Në fakt, të gjitha rrethonat qënin në drejtim të pushtimit të Shqipërisë nga Italia. Anglia në atë periudhë kohore, duke menduar që ta tërheqë Italinë nga boshti që kishte në një farë forme që ishte që u pa ma vonë me Gjermaninë, duke pas tendencë i mbylli sytë dhe nuk ishte kundër. Pastaj, edhe Gjermania që bën një përpjekje, që u përmend këto, një ambasador shumë i njohur, një diplomat i shquar shqiptar, Rauf Fico, arriti të takohej edhe me Hitlerin, dhe në fakt, tash kjo ishte ona tjetër e medaljes, sepse Hitleri dhe Gjermania kishin marrëveshje me Mussolinin, dhe mesazhi edhe nga Gjermania ishte në një farë forme që mos të rezistohej. Në fakt, rrethonat ndërkombëtare... Do thotë, largoni mos të rezistohej. Rrethonat ndërkombëtare në atë periudhë ishin të tjilë. Tash, mendimi im, që kam unë mendoj? A mendoj unë që mbreti Zog do të ishte në gjendje, ti përballonte Italis, ajo dihet që jo. A mendoj që ndoshta
të qëndronte 10-15 ditë, pasi e largoi familjen, do thotë, gruan dhe djalin e posalindur, mbretin Lega. Të qëndronte në malet e matit, ndoshta, ta fjalë ndoshta ka mundur të ndodhte, por rrethonat përgjithsisht ndërkombëtare ishin në favor të pushtimit italian dhe Italisë. Çka pse i pengoi Italisë Zogu? Sepse ata i ofruan mbretit Zog që të ishte prap udhëhes në Shqipëri vetëm të pranonte mandatin italian. Po. Dhe politika e Italisë ishte interesuar që kjo të bëhej si një bashkim i natyrshëm vullnetar. E ta shtrotja është jo, më patriotike që është larguar apo të kishë qëndruar? Dhe jo, po tash këtu ka dilema. Do thotë është të kishë qëndruar në urdhrat ose e, po, në pikrisht, ndikimin edhe italian. Edhe sikur të kishë qëndruar, ai të shpallej tradhtar. Tradhtar prap. Prap të shpallej tradhtar. Kështu që Quisling. Do thotë tash rrethona ndërkombëtare. Patriotizmi më i madh ka qenë me ik. Rrethona ndërkombëtare ishin shumë te koklavitu na. Tani ai kishte një ofertë më të mirë nga Hitleri, se son nga Mussolini, domethënë. Çfarë ofertë ka pas Hitleri? Ju dinë për martesë ai ka marrë Mercedesin për Hitlerin dhuratë. Po, vërtet. Oferta e Hitlerit ishte që të bëhet bashkohet me fuqitë e Boshtit, edhe Hitleri premtonte domthonë Shqipërinë etnike, zhërimin e territoreve në gjë që edhe ka ndodhur faktikisht. Po, gjë që edhe ka realizuar edhe po. Kështu që mirë po Zogu nuk e pranoi atë sepse ishte vizioni i tij që e dinte që do ta humbë dhe luftën. Do ta humbë luftën, kështu që po mendoj un para se çfarë do ndoshta dilema më e madhe do të ishte që, pyetja shtrohet vetëm kështu, çka do të ishte më mirë për neve sot, se ne kur e gjykojmë, a ka bërë mirë a keq, e gjykojmë çka na bën neve sot. Çfarë na ka trashëguar neve? Po. Po. E, për neve më mirë shkon mës me parë komunizmin në Shqipëri. Kto jemi, domethënë, besoj plotësisht dakord. Më mirë Zogu të ishte rikthyer ta kishte. Jo, shtrohet pyetje, shtrohet pyetje, se është kjo pyetje shumë hipotetike, por shtrohet pyetje. Nëse Zogu do të qëndronte në Shqipëri, a do të mundnin komunistët ta marrin pushtetin? Po, nëse ai do të sigurisht nëse ai nuk bëhet fjalë të qëndronte të luftonte kundër italianëve, sepse këto unë e preshta këtë mundësi, sepse objektivisht nuk ishte fuqi e Shqipërisë më botërore, rrethana politike kanë qenë prokomuniste. Po, thjesht do të bëhet fjalë nëse ai do të pranonte të zëm ofertën e Hitlerit. Nëse do të pranonte ofertën e Hitlerit me qëndru dhe çfarë do të ndodhte. Ndoshta, domethënë, presupozimi më i madh është që s'do të kishte lëvizje komuniste, sepse ky i dinte, po mendoj, i kishte prej me rroj. Po. Edhe ka pas një pushtet më të organizuar. Por ndoshta do të ndodhte pushtimi nga ona e aliatëve, po sigurisht që më mirë shkon për Shqipërinë me pa pushtu aliatët, edhe me hjek monarkinë, ta zonë edhe me prudi kanë tjetër në pushtet, sëso që kanë arru komunistët në pushtet. Por kjo është hipotetike, sepse... Pësës po pajtu është, Haxhi? Mirë, se Shqipëria do të pushtuhej, kjo do të ndodhte me apo Ahmet Zogun është fakti mirë ditur, nga se Italia dhe dëshironte të zgjeronte ekspansionin e saj, siç bënte Gjermania me Çekoslovakinë që ishte popullsi mbi 15 milion dhe që u dorëzua pa luftë, ishte Austria që u dorëzua edhe ajo pa luftë, dhe kësaj edhe Shqipëria do të pushtohej me apo Ahmet Zogun. Tash kritikisht dhe poenta çfarë sjellë do të bënte Zogu në gjithë këtë lëvizje që ndodhte në gjë politike. Nëse merret 7 prilli si pikë referencë, duhet të kemi parasysh dy impakte negative që ka shkaktuar jashtëzakonisht ikja e Zogut. Në radhë të parë ka shu shpirtin e rezistencës që shqiptarët e rezistonin dhe në radhë të dytë, të lutem ta përfundoj. Në radhë të dytë ikja e tij i ka krijuar një territor, një terren të lirë komunistëve që të vendosen në periudhën e luftës. Po, që edhe unë e pajtohem pra. Pra këto dy impakte negative ka pasur. E që foti i Shqipërisë ka qenë i lidhur me Italinë e dëshmojnë të dhënat historike, të cilat lidhen që nga lufta e Vlorës së vitit 1920. Kur në marrëveshjen ndërmjet polës shqiptare, qeverisë shqiptare dhe asaj italiane, qeveria do të thotë dorëzon me tërhiqen italianët dhe një pjesë territori i Sarandës me Sazanin mbetet në Itali.
Dhe ata krijojnë atë periudhë kur Lejoti kishte një bazë. Një bazë italiane ku pavajsimi italian në 1920. Nuk është, do mos e themi tash, do të thotë se më pas është konferenca e poshtës së Parisit se në rregull. I jep të drejtën Shqipërisë sa herë që të rrezikoheshin. Po. Interesat italianë në Shqipëri, ajo kishte të drejtën e ndërhyrjes në Shqipëri. Pra nuk ka qenë zogu ai të cilin i ka lejuar Shqipërisë. Më pas e tham edhe më parë, pakti i parë, pakti i dytë i Tiranës, marrveshja vitit 1937, ku ishin nënshkruar 12 marrveshje në sektorit të ndryshme të ekonomisë dhe të çështjeve sociale që lidheshin, e me këtë rast Shqipëria, Italia, dominante mbi 70% e kapitalit italian ishte në Shqipëri. Madje edhe ushtria shqiptare ishte thuajse e dominuar nga italianët. Ja, kjo është vërtet. Mirë, atëherë, pse komand... Është vërtet, ka pas... Ushtria shqiptare u themelua, dhundërtuar nga anglezët. Jo, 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 ka qenë ndikuar, nuk thash e themeluar. Të lutem dëgjoj mirë kur ti flas sepse po flasim për opinionin që të na kuptoj. Ka qenë ndikuar nga italianët, kjo është fakt i mirëditur që e potencojnë të gjithë historianët. Pa dallim. Po. Tash kjo çështje Erion, jepë mendimin tuaj dhe pastaj kalojmë edhe tek vetëm një shtet që ka reaguar me 7 prill të fenomenit. Po, kishte kundër pushtimit të Shqipërisë ishte Shteti i Bashkuar. State Department ka dalë me deklaratë zyrtare, e cila absolutisht e nxitur nga Hugh Grant, i cili ishte ambasadori, ishte bashkuar. Ndërkohë që evropianët edhe Bashkimi Sovjetik ka reaguar, me sa kam lexuar unë, Bashkimi Sovjetik ka reaguar ndaj pushtimit të Italisë. Nuk jam marr shumë. Por e di që State Department ka reaguar dhe ka don deklarata thot shumë qartë. Shqipëria foli me një gjuhë që Evropa siç duket e ka harruar. Pra për rezidentin që i bëri Italisë. Po, pikërisht, pikërisht. Jo, është Shteti i Bardhë vetëm që ka reaguar. Ajo tha profesori Shiqar, është e saktë, pra, si thua, anglezët me Chamberlainin atko kërkonin që ta joshnin sa më shumë Mussolinin, dhe përkëdhenin Mussolinin. Pra që ta tërhiqnin, nuk dëshironin një luftë tjetër botërore. Don të jetë jashtë, shikonin që Gjermania më ishte qarta. Dëshironin ta tërhiqnin nga Gjermania. Po, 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 ta dobësonin Gjermaninë. Si thua, ata e mbyllën gojën, Franca dhe Anglia e mbyllën gojën, nuk reaguan në pushtimin e Shqipërisë. Kishte një gabim madh pasaj atë përmendjen e tij etj. Nuk po himande. Pastaj kur vjen flasim tek rezistenca që është bërë, nëse u shujt apo jo shpirti i rezistencës, nuk është e vërtetë. Mbretë Zog u dhëzoi Abbas Kupin që të qëndronte në Shqipëri. Sa Abbas Kupi shtor kishte Shqipëria në atë periudhë kohore të armatosur ose që i konsideronte forca armatosur, duke përfshirë armatosur, për gjithë periudhën ka qenë 15 mijë ushtar. 15 mijë veta në anë. Sa pjesëtar morën pjesë në betejën me Italinë. Do me numër. Edhe nuk ka qenë ushtria, ka qenë gjandarmeria asaj periudhe. Jo, atëherë, jo. Edhe më marsin. Jo, është ushtria sepse kemi mbrojtjen detare në Durrës, në Vlorë dhe në Shëngjin. Jo, po nuk është në moment në mështi në luftë kur e din paraprakisht që s'ke gjasë me fitu. Do më thonë, se ka pas interes Shqipëria me evra u shtartë edhe... Po me shkërën atë sakë po... Ma tri, ma të asim në një kohë... Nëse epilogu kishme që... Në kontekst historik, po e diskutojnë... Po, ma mirë që nuk e në vra, ma mirë që nuk kanë luftu, do më thonë, ne këtë po flasim, unë të vetë me në dilemë, thash kam edhe një herë, jo për ofertën që ka pas për Mussolinit, do është ta për ofertën që ka pas për Hitlerit, sepse po ta pranon të ofertën Hitlerit, sigurisht Mussolini s'kish me guxu me pështu Shqipërinë, por ne sigurisht kishim marrë, dhe më thonë, ndoshta, po ndoshta, ne nuk e dim, sepse faktin, pse, shikoni, pse Partia Komuniste Shqiptare formuat vitin 1941? Pse nuk u formu në 42-ën ose në 40-ën ose në 39-ën? 39-ën, po. Se, nuk u formu për shkakun se me 17 prill, 1949, Shqipërisë ju bashkuan Tuzi, Ulqini, Plava, Gucia, Rëzhoja, Tutini, Peja, Istogu, Klina, Mitrovica, Gjakova, Prishtina, Ferizaj, Gjilani, Prizreni, Tetova, Gostivari, Dibra, Struga, Resnja. Dhe më thonë, edhe Kërqova, po. Dhe më thonë, momentin që ju këtë teritor, dhe më thonë, shumica e Kosovës, pa Mitrovic, Vushtreje dhe Podujev, kur e vetë mja parti, dhe më thonë, në mesin në tekpala sërbe, që ishte e interesu me restauru Jugoslavinë e vjetër, sepse qëtnikët, të më thonë monarkistët, hoqë ndorë
nga kufit e Jugoslavisë mbretërore para luftës. Ata donin ta krijonin Serbinë e Madhe, domethënë hoqën dorë nga Slovenia, hoqën dorë nga një pjesë e Kroacisë. Domethënë, por edhe madje edhe nga Kosova. Neç. Por ajo çfarë ata që nuk hoqën dorë, domethënë, pikërisht është e çudit derisa këtu janë pjesa më antinacionaliste komuniste shqiptar, tek serbët komunistët janë pjesa më nacionaliste tek serbët. Po mendoj ata formuan Partinë Komuniste me qëllim në vitin 1949 me qëllim që me rikthye Kosovën në Jugosllavi. Po duhet të kalu tani tek kjo se ka edhe 15 minuta. Momenti 41 që sulmohet bashkë me Sovjetin, pra fillon lufta pa tema tjetër. Pra do thonë kemi këto dy momente që për të lidhur bashkë me një tjetër. Iku ishte ai grup shteti i organizuar nga Noli dhe iku në Jugosllavi. Se nga Noli, Noli është pjesëtar, no? Po po mendoj nga Noli mori emrin pastaj u zgjodh kryeministër me short me letër veprim nga një Arigjov, ki themi. Nga grupacioni politik që ishte pjesë edhe Noli, a mund ta them kështu? Kështu po e themi. Nuk ka rëndësi kjo. Ka rëndësi që për temën që po flas, po them, nuk ka rëndësi kjo, po ka rëndësi që mbreti Zog iku në Jugosllavi. Faktikisht shkojnë në Paris, apo nuk është në Paris? Po iku në Maqedoni, pastaj do lidhet dhe ajo që pyetjet ngrihen shumë, domethënë është që e kanë quajtur traktat, domethënë shumë historianë kanë quajtur, e quajnë akoma, domethënë që ai u ndihmua nga Pashiçi, nga serbët për rikthimin në Shqipëri për ta marrë sërish pushtetin, që ju e quajtur kthimin e legalitetit faktikisht. Çfarë në të vërtetë, çfarë thot historia, cila është e vërteta kjo zoti Lush? Në fakt a është tradhtar apo jo? Jo, jo. Absolut. Nuk mund të diskutohet me termin tradhtar kjo. Po. Por në këtë periudhë kohore, shtrohet një pyetje tjetër për logjikë. Rrethonat ndërkombëtare ishin tilla dhe Jugosllavia në aspektin ushtarak ishte aq e fuqishme në raport me Shqipërinë dhe shtrohet pyetja pse Jugosllavia nuk e ktheu zogun mbrana 2 javësh. E ka pas potencial ushtarak që mbrana 2 javësh me kthy, jo 6 muaj. 6 muaj kanë. Jo 6 muaj. Dhe këtu te rikthimi i zogut un shoh pikërisht në temetat e qeverisjes së Nolit. Noli erdhi në pushtet me premtime të mëdha, nuk realizoi asgjë, bani gabime të mëdha edhe politike Noli, në fakt në periudhën kur gjithë Evropa e luftonte shpallën e një shtetit komunist siç ishte Bashkimi Sovjetik. Kjo qeveri e Nolit arriti në një farë forme ta njohë ta pranoj primatin e Bashkimi Sovjetik. Ky Nol, i cili kishte meritat të jashtëzakonshme të veçanta në pranimin e Shqipërisë në lidhjet e kombë me diskutimet e tij, ju kërkua që të ketë legitimitetin dhe të pranohet si shtet. Po. Anglia i ndërpreu të gjitha marrëdhëniet me ta. Shtetet perëndimore i kërkuan që të mbante zgjedhjet për të krijuar legitimitet dhe për ta njohur. Do thotë këto gabime që ka bërë ky, pikërisht janë gabimet e Nolit që ndikojnë pastaj edhe në krim. Ndihmoi Pashiçi dhe Jugosllavët zonë. Arrim edhe te Pashiçi. Ishin këto do të thotë gabimet e tij që i bëri. Dhe ky Nol kur e pa që nuk mundi të realizoj asgjë, i cili tham kishte merit veçan për pranimin e Shqipërisë në lidhjen e kombëve, kur e humbi kontrollin, si të themi, të Oruan, bëri një diskutim të të mërshëm, skandaloz në lidhjen e kombëve, duke i fyër të gjithë, dhe ishte pikërisht ajo periudhë kur u ndërprenë edhe koncesionet e marrëveshjes që kishin me Anglinë. Po. Dhe ishte periudha kur në fakt signalin për kthimin e Ahmet Zogut u dha nga Anglia. Nga Britania. Dhe pikërisht vet Panoli në të ardhmen e pranon dhe thot: "Von e kam kuptuar që Zoti kishte pasur shtëpinë në Londër." Do thot: "Në fakt nga ky diskutim i tmerrshëm ka mesazhi që në fakt për rikthem. Te ndalemi te çështja e Pashiçit. Në fakt është shumë i diskutueshëm ai dokumenti i famshëm për tradhtin. A ekziston ai dokument? Ai dokument nuk ekziston si dokument origjinal. Si dokument origjinal nuk është askund. Dhe tash shtrohet pyetja sepse ne po flasim gjithçka superlativ, do thotë në kuptimin, po përpiqemi t'i themi gjërat me gjuhën e zvërtetës, me aq sa kemi informacione. Unë mendoj që
Zogu në momentet e caktuara ka ditë edhe të premtoj. Po. Dhe, për shembull, një ndërshkaqe, thuhet që ju jashtë premtuar, jo çështja është Naumi, jo Vërmoshi, jo dhe ndërpikat kryesore është katrimi i Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, e cila ka qenë e themeluar me qendër në Shkodër, por e vërteta tjetër është që Bohaj Pashiq në fund ka thonë, asnjë nuk ka ditë më ma hedhë në mënyrë më të shkëlqyrë se kjo, se që ka ndodhë? Dhe thotë, pas e rikëthimit, kjo ka pas dy zgjidhje, ose si Shqipëri e vogën, ose Jugoslavia, ose Italia. Po kjo edhe nga Italia. Duke pasur gjithmonë mendimin se me Jugoslavin ka pas kufi toksorë, që ju ashtë prekur vazhdimisht, ka pas probleme edhe të kësore, edhe që Jugoslavi ka pasur visët... Me Italinë ka pasur djetin në mes, dhe thot e ka konsideru. Në anën tjetër, Italia, në pikpamje ekonomike, ka qenë ma fuqishme, ka qenë fuqishme... Dikimi botëror ka qenë maj madhë. Dikimi botëror maj madhë, dhe këto, dhe thot, në këtë rast, nuk mund të thohet që e këtheu Jugoslavia dhe e këtheu Beogradu, unë nuk e preashtuar financiarisht, si që thonë. Nuk preashtuar e mundësi që këtë kanë dimu. Qëfar thonë historija, a e kanë financuar? Kanë dimu me ndoshta me bonetarke, por, prapo të thamë pytja logika, Jugoslavia ka mund të këthej mrena dy javësh. Po deshtë kryohen në rethonat ndërkomtare dhe pa kryimin në rethonat ndërkomtare, Zogu nuk u këthy. Dhe këthimi ti ishte shpallja legalitetit. Me njëherë, do të thotë, e këthau formalisht qeverinë e Ilias Brionit në pushtet. Edhe u lidhë pastaj me italianët. Natyrisht u lidhë me italianët. Neç, shikom, është një ndërpikat më, e do të kisha thënë, më komplekse për të ta diskutuar për figurën e Zogu. Po, pa tjetër, po, Zogu ka qenë pragmatist, më thonë, ka përdorë edhe mashtrimin, sigurisht, dhe unë kam lexuar historinë që kanë shkruar Akademia Serbe Shkenca për Shqiptarët, që është shumë e vëllimshme se sa që kanë shkruar Shqiptarët për vetën, dhe ku janë dokumentat të cilat nga arkivat serbe, malazeze të publikuara. Ajo është vërtet Pashiq që ndjehet i trajtuar, domthonë, nga Zogu, më njëherë pas kthim, për me qenë se ky... Qka i ka premtuar Pashiqit? Po, a dihet? Dihet, pak a shumë që i ka premtuar. Qka i ka premtuar? I ka premtuar ndikimin sërb në Shqipëri. Në Shqipëri, tjere, në koncesionet teritoriale, kështu më radhë, por... A i ka qenë mashtrim, faktisht? Po, i ka qenë mashtrim. Dhe me njëherë, pas kësaj, sërbet përgadisin vrasin e Zogut. Për mundë, sepse ti kur traton tjetërin, loja politike është që të vrejte. A ka pas atentat prej sërbëve? Jo, ata, shiko, angazhojnë, kanë, jo dika tjetër, por dhëndrën e ti, Cenobeg Kryzin, për ta eliminuar, për ta ekzekutuar, mirë, po shërbimi sekret britanik, dhe më thonë, bjenë në gjurëm, e informon. E informon Zogun, edhe me qenë Zogu informohet edhe e vret të dhëndrën e vetë, Cenobeg Kryziun, edhe i bën vërimin me ndërimit larta shtetërore, sepse i përvejt se kishtë dhëndrë, kishtë edhe ambasadë. A e vret, duke, du më thonë, e denon dhe e vret? Jo, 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 e vret tines, e vret tines, në mënyrë, du më thonë, sepse... Atentatin trak. E qënë në trak, dhjetë e knohet në kongë, po që për mu gjithmonë ka qenë... Sa për informacion, Zogu ka pas 65 atentate, do më thonë, tentim vrasje. Mirë po, do më thonë, aji para prinë, i bën vrasje naturisht metet e pas, vullu, mister, do më thonë, edhe në moment dhjetë kush atentatori, po nuk dhjetë shtysi. Në fakt, ka qenë shërbimi britanik, aji i cili inteligenti britanisë, a i cili faktikesht... E ka informuar, po edhe... E ka informuar Zogun dhe kjo është vratë Cenobegu, i cili është vërrosur me ceremoni të larta shtetërore si ambasadori Shqipëris në Prag. Si përfundim, nuk mund të quan trathar Zogun në këtë aspekt, në këtë pik shumë delikate të karierës e ti politike? Shiko, a i një prej... Pse nuk ikun Itali, po ikun Jugoslavi, kur...
kur kishte mbështet. Mbas asaj pjesërisht ai e realizon për shkakun edhe këto. Ndoshta pse Mati ka qenë tek Dibra. S'ka pas kam ik tjetër. Po le ka pas njerëz më të. S'ka pas kam ik. Po praktikisht. Largohet Anton, arsye pse largohet nga Shqipëria, pra është se nuk i kitarishin ai 24 plagosët, plagosën në parlament. Po. Jep dorëheqjen si kryeministër dhe kthehet në shtëpinë e tij, pastaj kthehet në Mat. Po. Dhe në vend të tij vjen Sheqet Berlaci, pastaj Masti Ilias Brioni. Dhe mbreti Zog nuk është se u largu nga frika e Panolit, qezim kocurit e tyre bash. Po pse iku? E shikoi që Shqipëria po shkatrohej. Dhe kërkoj të kishte pas tjetër mbështetjen e britanikëve dhe francezëve, sidomos britanikëve. Takohet në Paris me britanikët dhe ata nëpërmjet British Prussian Oil japin ndihmën me para, diku te 250.000 Napoleona Floripra, që ai të vinte në Shqipëri, Tarmatos, të hynin nga diku, sepse nga fshin nga hyni, nga ajri smutyshin domethënë. Po, po, Jugoslavia i lejoj. Domethënë, e mbështetin zotën për kemi prezencën e ambasadës sovjetike në Tiranë me 40 diplomatë. Po. E kuptoni se do thot për një për mbretërit pra ose për Evropën atë kohë ishte e para profesi diplomatike Bashkimit Sovjetik. Panuri e bëri të gabim. E bëri dhe solli në Tiranë Bashkimin Sovjetik, e njohu si shtet. Po. Dhe i dha forcë. Po, në rregull. Kjo që e tha kjo përdor pastaj nga mbreti Zogu përdor si argument tek britanikët. Për ta sjellë, për ta kthyer. Po, u përdor territori jugosllav. Diku jo pa jugosllavët e lejuan territorin e tyre. No, çse mund ta vëmë këtë, nuk duhet të mundon të tashmang këtë gjë. Jo, unë po e vetëm po pyes, nuk po duhet ta gjykoj. Ai hyri nga Dibra. Do në Dibra i shqiptarë të ke fundit. Po në rregull, rregull, po për të futur në Dibër duhet me kaluni kufi, që ka qenë në Jugosllavi, janë më kaluni në pjesë Jugosllavisë. Sepse nuk përmend ato tre kolona të tjera që edhe nga Morini e that, edhe nga. Po pse s'përmend ato tre që vinë nga Greqia? Çfarë do të them atë? Që patim mbështetje të grekëve për ty në Shqipëri. Unë vetëm sepse por, sepse njihte vetëm mbreti Zog që hyn në Dibër. A do të thotë kjo që edhe grekët kanë përkrau këtë? Kemi, po thash pra një Myfit Belibohova nga Kakavia, nga Kapshica Koçokota, ishte kryeminist pastaj dhe Seradin Bloshmi që hyn nga Qafana. Do tre këta don hyn erdhën si thua kushtimisht nga Greqia. Pse s'përmendet ato tre? Ose pse s'përmendet nga Greqia për shkak se ka pas Musa Juka nga Shkodra. Britanikëve ndoshta apo jo? Si? Britanikët e kanë përkrau po, në këtë ndërmarrje. Komplet britanikët e kanë përkrau politike. Po. Ishin britanikët britanik, e qartë. Në çdo ndërmarrje politike. Po tash, a ishin serbët, jugosllavët e përkrauan këto sepse thanë britanikët, ja lejuan territorin. Ishte ultimative, domethënë ultimatum nga britanikët. Çi këto ta sqarojmë domethënë. Apo ishte interesi i jugosllavëve që Zogu të kthehet atje. Kjo është shumë çështje e diskutueshme. Shive, ato përplasje pashiqit me Ahmet Zogun fillojnë 1121. Me kishën ortodokse, me autoqefalinë ortodokse. Që e thamë në fillim, po. Pra, atyre që atë fillojnë përplasjet me Zog Pashiq. Po. Sidomos, Jugoslavët si edhe një prift në Shkodër, në Vrakaj, për ortodokse, për Shkop, që për ndërtu autoqefalinë, ka një përplasje me Zogu e për Zengte, ka një përplasje. Shqipëria ka vajtur në gjukat në Hagës shumë herë, por letë përmonda të ere, është për titullin mbretëror, që pra mbreti ishte mbreti shqiptarve, Jugoslavët e të shuan në Hagë dhe humën gjyqin, është hera dytë që shkojmë për Shenaumin dhe tjetra është pikërisht për edhe për shkolla greke, katërta, e tretë është për janë disa herë që ka qenë në Hagë. Kohën e mbretit Zog, pra flasim gjithkohë pra kohën e dominancës së mbretit Zog në Shqipëri, politikës së Shqipërisë. Po. Dhe Pashiqi e dinte shumë mirë kush ishte me Zogu. Mos harroj pasaj që kishte informacion pafundshëm në Shqipëri. Pra kishte bashkëpunëtor pafund Jugosllavia, siç ka edhe sot. Kemi sot bashkë. Jo, thua ai kështu, siç ka pasur gjithmonë. Po si ka pasur gjithmonë në Shqipëri. Dhe kështu që informacion kishte plot. Për lidhje me Canabegun. Canabegu u largua nga pra mbreti Zog e largoi në Prag për ta anashkalu politikisht. Po. E bëri ambasador. E bëri ambasador për ta anashkalu politikisht. Në fakt ishte ambasador në dy vendet, sepse protestoi Beogradi dhe ishte ambasador edhe në Beograd edhe në Prag. Por ishte ambasador, largoi nga Shqipëria. Do të thonë, di fjalimin i famshëm u çu parlament dhe e fyu Zogun pse nuk bashkohet me Serbin, me Jugosllavin, Canabegu. Shumë thuhet që ka qenë një farë loje me Canabegu dhe me Zogun. Kemi për ta 4 minuta. Për ta paqëtu pak a shumë obete me 4 minuta i kam në dispozicion shumë shpejt, shkoj. Shpejt do të marrë edhe 5 minuta. Pra, kjo është ajo 1104. Shumë pjesë për pa u trajtu. Dëgjom, për këto mund të flasim 5 orë për këtë temë. Është figura e Zogut është shumë kontroverse, kontradiktore me shumë ngjarje që kanë ndodhur në atë periudhë, kështu që ne mund të diskutojmë me urtë të tëra. Po, kurat do të ndërprej këtu. Është quhet kontroverse sepse kemi një furinjë të madhe, një kështu, një 50 vjeçar
që ka hedhur informacion të rreshtëm, ka përbartur figurat, jo vetëm me Zogut, po flasim të gjitha figurat kombëtare shqiptare. Po të gjitha. Prandaj jemi sot këtu për të atë që përmenda edhe këto që ne njohim Palimiskën, e njohim këta Mehmet Çehat e këta personazhe që ishin ishte kapë që ishin si thuaç njerëz të dorës 7 në Shqipëri. Po. Por nuk njohim ata që janë korifejnë të qytetit shqiptar, Recep Mitrovica, Zefer Deva, që janë po flasim ato që janë nga Kosova ose po. Shumë me difrashë që nuk e njohim, nuk e lexojmë. Po, me difrashë ka qenë guvernatori i Jeruzalemit dhe sot asaj dite ajo dokumenti i me difrashit po përdoret për zgjidhjet çështjes së Jeruzalemit. Po. Si përfundim, të ra rendi i fundit për me dhënë deklaratën. Ani përfundim dy fjalë. Ani shkurt po, do të shkurta, më shumë shkurt do të më qenë. Po. Do thotë Zogu iku në Jugosllavi dhe u kthyer, domethënë në Shqipëri. Mjaft mirë e trajtuan, pajtuam thuajse plotësisht me parafalse. Do thotë nuk ka të bëj këtu me tradhtar diçka. Jo, domethënë ato siç kanë ja kanë veshur në komunizëm. Dhe kë u kthy sepse u largua me forcën e armës. Dhe u kthy me forcën e armës. Këtë logjik duhet parë sepse vetë ai ndihmon nga Pashiçi. U ndihmon nga Pashiçi po edhe nga ambasadorët që ishin në Beograd. Do thotë në vazhdimsi ka pasur atje kontaktet e vazhdueshme me gjithë ambasadorët që kanë qenë në Beograd dhe kësisoi dhe ata ndihmuan. Dhe tha shumë mirë profesori Culaj që politika e Nolit e rreshtuar ka bolshevizmi e që është akuzuar në mos të madhe dhe nga Jugosllavia ka ndikuar mjaft shumë që të vendoset dhe Zogu të rikthehet. Ne thonat për me kthy Zogun në pozicion. Ke parasysh që Zogu ka qenë 50 vjet me Eri se Pashiçi. Po, e vërtet. Edhe ka qenë më diplomat edhe më po. Në fakt pyetje. Në fakt për përfundim unë mendoj që mbeten shumë tema pa ushtruar. Edhe relacionet edhe jamë në pjesën e dytë. Edhe relacionet e tij me nacionalistët nga Kosova, pastaj përpjekjet e trajtimin e që i ka bërë emigrantëve nga Kosova në periudhën mes dy luftrave, që janë shumë interesante diskutimet parlamentare që janë bënë në parlamentin. Si ka trajtuar kosovarët dhe shkurtuar? Që janë në atë periudhë, do thotë kosovarët nuk kanë qenë trajtuar të gjithë, nacionalizma nuk ka qenë në njërin anë, por ka pas edhe mbështetës të Ahmet Zogut. Po. Do thotë e marrin periudhën edhe këtë s'po më kujtohet, Salifu Qytërna ka qenë ministrë në atë kohë. Pastaj, ai ligji për emigrantët ka qenë i vitit 1931, ka qenë një ligj i veçantë i cili ka kalu në parlament dhe i ka trajtu emigrantët e ikur nga Kosova. Madje ka marrë edhe nga Selaniku, që kanë qenë duke shkuar për Turqi dhe i ka kthyer i ka strehuar në Shqipëri. A cili është akoma ligj në Shqipëri për Kosovën? Atë ka qenë një urdhëresë administrative po? Që qarkullonte një qarkullore pra, që familjet kosovare vinin zakonisht me shumë djem. Dhe detyroheshin kur familjet kishin 3 djem, njëri prej tyre do të shkonte në Akademinë Ushtarake në Akademi Itali. Po. Dhe si përfundim kisha më thon, kështu kisha më përfundu me thënie të Paikonicës, i cili dihet ka pas mendime dhe kundërthënie me Zogu, por megjithatë Zogu e ka vlerësuar dhe e ka emëruar ambasador në Shqipërinë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke u nisur nga parimi se mund cili është një reu apo personi i cili do të përfaqësonte Shqipërinë në mënyrë më të denjë në Washington. Ai thotë ndër të tjera që personaliteti i Zogut është një personalitet kontroverz, është gjysmë hero dhe gjysmë jo hero, i cili do të jetë interesant për studiosit e historisë dhe psikologjisë. Dhe fare në fund Adzef Plumbi, i cili ka qenë një prift i përsekutuar, i cili ka kaluar të dy regjimet, edhe regjimin komunist të Enver Hoxhës, edhe regjimin e Ahmet Zogut, e thotë ndër të tjera që regjimi i Zogut, për mos me thonë që nuk ka pas, edhe ai ka pas të metat e ti sepse ka qenë njërzore, po përgjithsisht, meritet e ti janë këto, e thotë Adzef Plumbi, nga të gjitha regjimet, nga të gjitha regjimet e këqia, regjimi i Zogut ishte më i mirë. Po. Ju faleminderit shumë. Edhe një detaj veç ndoshta. Shikoni se po do kjo Geraldina po duket këtu. Po ndaj ai ka qenë i fejuar me vajzën e Shefshet Velocën që ka qenë më e bukur se sa Geraldina. Po është nda pikërisht sepse ka dashur me pas këtë një familje katolike. Do më protest në krishtien, në fakt. Katolikë. Ka qenë fan mesajji për... Po, ka qenë mesajji për... Kursin e ti politik që ka pasë. Kursin e ti politik, do më thonë që me qenë familja mbretore, me qenë gjysëm muslimane, gjysëm krishtere.
Po, shkurt, lutëm një minutë. Ndoja të mbylla me fjalet Fanolit. Fanoli, kur vdiqën Breti Zog, shkruan këtë të gazetë djeli, thot, na falo ati ju në, thot, të dy e donim Shqiprin, po të ti të duash më shumë se unë. Po. Tu janë fjalet Fanoli, okay. Me këto dhe të mbylla. Po, faleminderit shumë që keni gjetur kohë për të qenë pjesë emisionit Voyage për diskutuar për njërën prej figurave më të rëndësishme dhe më interesante dhe më kontraverse të historisë shqiptare, Mbretin Zog, përkatësisht Ahmet Zogun. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, faleminderit edhe ju që na ndoqët në këtë emision rreth 1 orë 30 minuta dedikuar figurës drithkijeve të Mbretit Zog. Ne shihemi të dielën tjetër. Mos harroni ju që nuk keni mundësi ta shikoni emisionin nga fillimi, mund ta gjeni në YouTube në kanalin zyrtar të Radio Televizionit të Kosovës. Natën e mirë dhe mirëmbrëmje.